Horoskopi i ditor 31 janar 2024. Të gjithë jemi koshent që ditët i ikën shumë shpejt, kështu mbyllet edhe cikli i janarit. Dashi. Do lajme shumë të mira financiare që nuk janë veçanërisht të favorshme nga ana tjetër, ju keni mundësinë të ktheni këtë lajm dhe ta përdorni atë në avantazhin tuaj. Aspekti sentimental duket i qëndrueshëm dhe tepër pozitiv. Demi. Komunikimi me të tjerët duket që të jetë qartë dhe koncis. Ju në fakt duhet të jeni në gjendje që të kuptoni pikën tuaj me më shumë përpjekje nga ana juaj. Çdo komunikim do të jetë i favorizuar nga ju, kështu që qëndroni pozitiv. Binjakët Mendimi juaj do të të rëndisë të tjerët edhe kur ju të humni mbështetje nga vetë njerëzit me të cilët, duhet të bëni favore. Bani në mënd që jo të gjithja në akord në konvështrimin tuaj, uaj. Gjendroni pozitiv në marrën e këti informacioni dhe jebni mesajet të vlefshme. Gafordja Bisedat rreth punës do të përshkallëzohen në argumenta të tmerrshme që mund të dalin jashtë kontrollit. Ekstremit tjetër është se njerëzit mund të heshtin dhe të mbajnë informacion të vlefshëm për të cilin ju keni nevojë e rëzishme është të jeni pozitiv në marin e vendimeve të ndryshme. Do të keni si gjithmon një portofol plot dhe do të keni gjithashtu ambicën për të arritur akoma dhe më shumë nga portofoli uaj. Luani Këtë 31 janar të dashë Luani do tjetë mi informacioni që do të rotulojt rreth të vërtetës sot, diçka që pa dyshim funksionon në favorin të uaj. Ju jeni një kampionit vërtetës dhe kjo, cilësi, do fitoj të fitoj pikë shumë të mëdhatë e këtë tjertë. Shuen ndo njëherë që jeni egoist, por altruizmi do ju karakterizoj ditën e sotme si bazë e reflektimit të mundësive. Virgjëresha, puna juaj mund të qojnë në disa detyrat e reja sot dhe do tjeti të shka shumë e mirë, përfitoni nga detyrat që ju nëzirin nga rutina juaj normale, u në distancët të shkurdra do të cili sot ide të reja për qështet me cilat po punoni aktualisht dhe në fakt do tjeni shumë të favorizuar në botën profesionale. Vjojmë me peshoren. Tendenca juaj është të shtyni të tjerët për informacion. Sa më shumë të nxisni, aq më shumë të tjerët do të rezistojnë pyetjeve tuaja. Një qasje kokfort nuk do të funksionoj. Qëndroni të hapur për të mirë kuptuar të tjerët se nuk mund të jeni të gjithë zërat tuaja të dashura peshore. Ata që e kanë ascendencën peshore do të jenë reflektivisht shumë peshore. Akrepi do të bëni për shtypjet e tjerëve me prakticitetin e ideve tuaja, të tjerët janë mësuar me qasjen tuaj fantastike. Surprizojini ata duke i demonstruar një anë tuaje që rrallë herë shprehni. Kjo do fitoj pik të fitojë pikë të mëdha në vendin tuaj profesional të punës. Do të keni dhe objektivat të realizuara, kështu që, që qëndroni pozitiv. Dhe pa humbur kohë, ju me shenjën tjetër zodiakale, që është pikërisht shigjetari. Memoria dhe kujtesa juaj do të jetë tepër e brekt të 31 janar. Kjo do të thotë që nëse keni nevojë të bëni një studim, për një test, do të do lloji në lidhje me punën ose edhe me shkollën, tani është momenti i dur. Aspekti financiar paraqitet shumë në formë. Dhe një ndër shenjat më profesionale të zodiaku që është Bricapi. Duke filluar nga sot, komunikimi midis juve dhe njerëzve të tjerë me të cilët punoni do të jetë shumë i fortë se zakonisht. Ky trend i mrekullueshëm do të vazhdojë për disa javë dhe për gjatë shkurtit. Kështu që sigurohuni që të përdorni këtë aftësi në avantazhin tuaj. Pa humbur kohë me shenjën e 11 zodiakale. Ujori. Përpjekja për të nxjerrë një informacion nga të tjerë nuk do të jetë lehtë sot. Do të gjeni veten duke kërkuar për një kohë të gjatë për të gjetur përgjigje që ju dëshironi në pyetjet e caktuara, por për fat të keq ato nuk do të vinë me rezistencë. Do të vinë pa këtë që duhet, sepse në fakt do të jenë pyetje të një standardi dhe kalibri të lartë që ju jo të gjithë i kuptojnë. Dhe peshit, dëshira për të përmirësuar pamjen e shtëpisë mund të vi si rrjedhoi e ndryshimeve që kanë bërë të tjerë tek shtëpitë e tyre pa pritmas sot. Rezultatet do të flasin vetë, Ftoni antarët e familjes të ndihmojnë. Aspekti sentimental sot do të jetë i kënaqshëm, kështu që bëni sa më shumë dashuri.